duhet ishte si që përcakton ligje dhe regulorja parlamentit. Madje, un po t'ishte për këtë, sepse në grup për fat keq janë dhe këta, që ju përmendët, grup Partisë Demokratike, duke mbështetur ka regulorja. Nuk mundemi ne t'i përjashtojmë, po do ishte mirë që ata të largoheshin vetë nga grupi, sepse nuk janë më pjesë e grupit Partisë Demokratike, janë thjesht një shtojtës, një apendiks i Partisë Socialiste në atë parlament. Për gjithatë, ne nuk e kemi mundësinë t'i përjashtojmë përderisa ata deklarohen qoftë edhe formalisht dhe fiktivisht si deputet Partisë Demokratike. E qartë. Zoti Paluka, nuk e di se sa mundësi keni patur të ndiqni zotin Basha së fundmi, një intervistë e ka dhënë edhe për emisionin tim kjo javë, ku konkretisht e kam pyetur për personat që i kanë ikur bashkëpunëtorë të ti, që janë larguar, pra nuk janë më mbështetës ti, dhe në fakt janë të shumët në numër. Dhe më është përgjigjur që këto gjëra janë rrugës dhe njihen si tilla. Është shprehur se e kanë vrarë, por nga ana tjetër edhe i janë kthyer në normalitet. Nuk e di si e keni parë Bashën së fundmi, sepse ka edhe një shfaqje më aktive të tij, por nuk e di nëse e shihni produktive apo jo. Nisida, unë Bashën, të jemi sinqertë dhe nuk e them as për batut, as për të bërë, pra për të mbajtur një qëndrim timin politik në këtë rast, unë Bashën e shoh vetëm në përmemet që nxjerri në portalet, jemi sinqert, realisht. Thash nuk e them për batut. Nuk jeni për kurioz që për ta parë biqëndrimet që ka? E shoh që bëhet meme njërë në dy ditë, nuk e di çfarë duhet. Po cila është memja më që ju ka të rrequr më shumë vëmendjen? Jo, çdo ditë ka nga një meme, e fundit ishte ajo me kurion që i kishte dalë si tifoz. Njërë del shumë mes dy bolave që e shtypin, dhe ky është mes dy bolave, kurion si futbolist amerikan, për qënë si kanë këto, të janë, besoj keni parë dhe ju, i ndjekin dhe shqiptarët. Prandaj them që më mirë të flasim për gjëra serioze, se sa të vazhdojmë, qoftë se do flasim për meme, flasim dhe për meme. Jo, mirë, meme ti përmendët ju. Gjithsesi, mirë, kthehemi bisedës në linjën dhe rjedhën. Dakor, zoti. Flet për meme. Paloka. Shohim një situatë në Partinë Demokratike që ka kohë e cila nuk është sigurisht në normalitetin e saj dhe përçarja është prezente, por ka patur negociata. Negociata për sa i takon në seancave plenare, për amnistinë penale, kemi parë një rol gjithmonë më tepër që po forcohet nga ana e zotit Bardhi. Dua të ndalem e pak tek ky fundit. Nëse më parë ju pyeta për Bashën, ju pyes konkretisht tani për zotin Bardhin. Si e shihni të? A shihni më tej se sa kaq për Gazmend Bardhin, ndoshta edhe një pasardhës i Berishës në pozicion flas në Partinë Demokratike? Unë nuk e parashikoj dot ardhmen mbas 10 apo 20 vitesh, por në këtë moment zoti Bardhi është kryetari i grupit parlamentar dhe gjithë ato që përmendët ju i takojnë që në emër të grupit parlamentar, qoftë bisedimet apo si quhet negociata, megjithëse janë negociata, i takojnë atij si kryetari i grupit parlamentar. Partia Demokratike kryetarin e saj e ka, pavarësisht se është në arrest me pat drejt në një proces që tashmë ka kuptuar dhe më idiotin Shqipëri, madje jo vetëm Shqipëri, po e kuptojnë dhe ndërkombëtarët, se kemi të bëjmë një proces tërësisht politik me një qëllim të vetëm që izolimin e Sali Berishës nga politika. Një tentativ që vazhdon prej vitesh, nuk është e kohëve të fundit. Pra, si që thash, kryetarin e Partisë Demokratike ne e kemi dhe nuk kemi ndërmend të androjmë aqë më tepër në këto kushte. Po të ishim base në kushte normale në një situatë tjetër, base vetë Berisha mund të amendon të këtë, por në këtë rast, po ju them që nuk kemi ndërmend ne edhe si kur doj Berisha të pozicionohet ndryshe, nuk ka ndërmend në i demokrat që ta lejoj Berishën të bëj të maj një qëndrim të tjilë. Që një thash, mas 10-20 vjetës nuk ditë të parashikoj, që do gjë mund dodi, mund tjetë Bardhi, mund tjetë mund, mund tjetë dikush tjetër, ku i djetë, ne mund mos jemi farën politik, mas 10 vjetës, nuk arrita parashikoj këtë. E kuptoj. Zoti Paluka, ndalemi pak tek zhvillimet më të fundit. Protesta e ditës sotme për para bashkisë, në fakt jo e para që ka ndodhur në këto ditët e fundit, por duke patur parasysh zhvillimet nga SPAK, me arrestimin e drejtorve dhe ish-drejtorve të bashkisë. Çfarë po ndodh? Si po e shikoni këtë situatë?
Kjo është pjesë e asaj që unë gjykoj dhe e thash pak më parë.